10 thënie të fuqishme për dashurinë me të cilat çdo grua mund të lidhet. Dashuria është një nga emocionet më të fuqishme që mund përjetojmë. Ajo formëson se kush jemi, na mëson mësime dhe na ndihmon të rritemi në mënyra që kurrë nuk i kemi imagjinuar. Për gratë, dashuria shpesh mbart një ndjenjë të thellë lidhjeje, ndjeshmërie dhe force. Këto 10 thënie të fuqishme kapin bukurinë, sfidat dhe të vërtetat e dashurisë me cilat çdo grua mund të lidhet. Dashuria nuk ka të bëjë me gjetjen e personit të duhur, por me krijimin e marrëdhënies së duhur. Kjo thënie na kujton se dashuria e vërtet kërkon përpjekje. Nuk është thjesht të takosh dikë që duket perfekt, është të ndërtosh një lidhje që zgjat përmes mundit, mirëkuptimit dhe kompromisit. Çdo marrëdhënie përballet me sfida, por kur dy njerëz angazhohen të rriten së bashku, dashuria bëhet më e fortë. Lloji më i mirë i dashurisë është ai që të bën një person më të mirë pa të kthyer në dikë tjetër. Dashuria e vërtet nuk përpiqet të kontrollojë apo të ndryshojë. Ajo frymëzon rritjen duke nderuar individualitetin tënd. Kur je me dikë që mbështet ëndrat e tua dhe pranon të metat e tua, dashuria bëhet një vend i sigurt, një burim fuqizimi, jo presioni. Kjo lloj dashurie i lejon të dy personave të shkëlqejnë. Dashuria nuk është diçka që gjen, dashuria është diçka që të gjen ty. Ndonjëherë, dashuria vjen kur e pret më pak. Mund të jesh e përqendruar në shërim, në synimet e tua ose thjesht në jetën tënde kur ajo hyn qet. Kjo thënie flet për papërshkrueshmërinë e bukur të dashurisë. Ajo u kujton grave të qëndrojnë të hapura ndaj mundësive që sjell jeta, sepse dashuria zakonisht shfaqet kur zemra është gati. Një grua që e do veten është e pandalshme. Para se të duash vërtet dikë tjetër, duhet të duash veten. Dashuria ndaj vetes është baza e çdo marrëdhënie të shëndetshme. Kur një grua vlerëson veten, ajo vendos kufi të qartë, e njeh vlerën e saj dhe nuk pranon më pak se sa meriton. Të duash veten nuk është egoizëm, është domosdoshmëri. Ajo mëson të tjerëve se si të duan edhe ty. Dashuria nuk ka të bëjë me posedim, ka të bëjë me vlerësim. Shumë njerëz e ngatrojnë dashurinë me kontrollin. Kjo thënie na kujton se dashuria është vlerësim, jo pronësi. Dashuria e vërtet nuk të mbyt, ajo të jep liri dhe hapësirë për të rritur. Kur dy njerëz besojnë thellë në njëri tjetrin, ata e kuptojnë se dashuria lulëzon kur zemrat ndihen të lira. Vlerësimi e bën dashurinë të zgjasë shumë më tepër se kontrolli. Ti meriton një dashuri që ndihet e sigurt, e qetë dhe e sinqert. Në një botë që shpesh romantizon dramën dhe kaosin, kjo thënie thot të vërtetën. Lloji më i bukur i dashurisë nuk të bën të ndihesh e ankthshme, të jep paqe. Dashuria e shëndetshme ndihet si kthimi në shtëpi pas një dite të gjatë. Ajo ndërtohet mbi ndershmëri, mirësi dhe stabilitet. Çdo grua meriton një dashuri që sjell qetësi, jo konfuzion. Kur dikush të do me të vërtet, ti do ta ndjesh në veprimet e tij, jo vetëm në fjalë. Fjalët janë të lehta, por veprat zbulojnë të vërtetën. Dashuria vërtet shfaqet vazhdimisht në gjestet e vogla, momentet e kujdesit dhe mbështetjen e pandërprer. Qoftë duke të kujtuar këngën tënde të preferuar apo duke qenë pranë teje kur ke më shumë nevojë. Veprimet flasin më shumë se fjalët. Kjo thënie kujton grave të vlerësojnë atë që është reale, jo thjesht atë që thuhet. Personi i duhur nuk do të bëj kur të ndihesh sikur je shumë. Shpesh grave u thuhet se janë shumë emocionale, shumë kërkuese ose shumë të forta, por personi i duhur do të doj pikërisht ashtu siç je. Ai do të përqafojë thellësinë, energjinë dhe pasionin tënd. Kjo thënie u kujton grave se nuk duhet kur të zvogëlojnë veten për të dashur. Dashuria e duhur forcon të gjithë qenien tënde, jo vetëm pjesët e përshtatshme. Dashuria do të thotë të zgjidhni njëri tjetrin çdo ditë. Dashuria nuk është një ndjenjë njëhershme, është një zgjedhje e përditshme. Do të thotë të qëndrosh i përkushtuar si në ditët e mira ashtu edhe në ato të vështirat. Është paraqitesh kur gjërat bëhen të ndërlikuara dhe të zgjedhësh partnerin tënd vazhdimisht edhe kur jeta të sfidon. Çdo grua meriton dikë që e zgjedh jo vetëm kur është e lehtë, por kur ka më shumë rëndësi. Nuk mund të derdhësh nga një kup bosh mbush zemrën tënde para. Kjo thënie është një kujtesë butëse, kujdesi për veten dhe dashuria ndaj vetes janë pjesë thelbësore dashurisë për të tjerët. Kur neglizhon veten, nuk ke shumë për të dhënë,
por kur ushqen zemrën, mendjen dhe shpirtin, dashuria jote bëhet më fort dhe më kuptim plot. Të marrësh kohë për veten nuk është egoizëm, është forcë që të lejon të duash më thellë. Dashuria është një nga mësuesit më të mëdhenj të jetës. Ajo na sfidon, na transformon dhe na frymëzon. Për çdo grua dashuria ka një kuptim paksa të ndryshëm, por emocionet pasaj janë universale, qoftë duke dashur dikë të ri, duke u shoruar nga një zemër e thyer apo duke rigjetur veten. Kujto se dashuria fillon gjithmonë brenda teje. Këto thënie janë më shumë se fjalë, ato janë kujtesë e forcës, vlerës dhe aftësisë tënde për të dashur thellë dhe pa frikë. Në çdo sezon të jetës, mbaje pranë vetes dashurinë që të ngre lart, të nderon dhe të ndihmon të bëhesh versioni më i mirë i vetes.